përveç se mbikëqyrë situatën dhe gjendjen e personave që ndodhen në paraburgim, në burgim dhe ndalim të pavullnetshëm, edhe sfidat me cilat ballafaqohen vetë sistemi që mbikëqyr dhe trajton këta persona, duke dhënë një kontribut të veçantë edhe në ngritjen e kapaciteteve dhe në përmirësimin e kushteve dhe për stafet e këtyre institucioneve, e të njëjtën kohë dhe për shërbimet që marrin qytetarët që ndodhen në këto situata. Natyrisht, unë pres që nga diskutimet në këtë rrezë sot të dalin konkluzionet të rëndësishme. Natyrisht, ato që ne kemi identifikuar si sfidë për vitet të tëra i kemi paraqitur në raportet dhe rekomandimet tona për autoritetet përgjithëse. Në përgjithësi, mund të them që Kosova mund konsiderohet një shembull edhe suksesi, por edhe interesant, për arsye se ka ekzistuar një bashkëveprim ndërinstitucional në mes të aktorëve kryesor të shtetit, të cilët kanë për detyrë zbatimin e ligjit në raport me trajtimin e personave me shërbullim mendor që janë ndalim në vuajtje të dënimit ose në ndalim të pavullnetshëm, por që një rol të konsiderueshëm dhe të pazëvendësueshëm e ka dhënë edhe Këshilli i Evropës përmes ofrimit të ekspertizës dhe mbështetjes së vazhdueshme që i ka dhënë institucionit të Avokatit të Popullit. Avokati i Popullit të Kosovës këtë vit shënon 25 vjetorin e themelimit, pra një periudhë kohore konsiderueshme për me mujt me pas një përvojë të veçantë. Natyrisht që në fillet e veta të punës si institucion ka pas shumë sfida të cilat e kanë ndërtu në kapacitetet që ka sot, duke marrë principet dhe standardet më të avancuara edhe nga vendet e rajonit, por edhe nga vendet e zhvilluara të Evropës, e natyrisht duke provu me implementu të gjitha standardet ndërkombëtare dhe në këtë formë unë konsideroj që ne sot kemi arrit të jemi një model i mirë i punës në mbikëqyrje të respektimit të drejtave të personave që janë në burg, pra që janë në ndalim ose në trajtim të pavullnetshëm. Natyrisht, unë pres që ju t'jeni shumë aktiv sot, me shumë kënaqësi do të ndëgjoj përvojat e juaja dhe nga institucionet e Republikës Kosovës, por edhe nga partnerët e shteteve të rajonit. Ajo që unë konsideroj me shumë rëndësi sot është nga përvojat e njëri tjetrit ne mund të sjellim shembuj të praktikave të mira, se si të ndërtojmë murat të bashkëpunimit për zgjedhjen e afatgjate dhe gjithëpërfshirëse të temës për cilën ne jemi mbledhur sot. Konsideroj se është një moment i mirë për me bërë një thirrje dhe me qenë një zë i fuqishëm edhe në raport me autoritetet, duke bërë qartë se Avokati i Popullit është mbështetës i proceseve të avancimit të drejtave të njerëzit dhe mbështetës i rritjes kapaciteteve të këtyre institucioneve me qëllim që të plotësohen ato standarde për cilat ne jemi përcaktuar si shtet. As unfortunately as we gather here today, there are millions of people around the world who are detained in prisons, and some of them suffer from inhumane conditions, including overcrowding, poor sanitation, and inadequate healthcare, particularly mental health care. I suppose you will agree with me that detention is not just a matter of locking people up and throwing away the key, but rather a very complex issue that raises fundamental questions about human rights, dignity, and the rule of law. The right to legal counsel, the right to a fair trial,
and the right to be free from torture and ill treatment are fundamental human rights that must be respected and protected. However, there is another crucial aspect of detention that we must address, which is sadly largely ignored: mental health in prisons. All closed institutions can have a devastating impact on mental health, particularly for those who are already vulnerable. The stress, isolation, and trauma of detention can exacerbate existing mental health conditions and even trigger new ones. That's why it is so important that we prioritize mental health in prisons. And I would like to thank to the Ombudsperson institution, Mr. Chelay, and also NPM Ms. Mala for taking this important initiative to organize a regional conference on this very important issue, which needs more attention. I'm a little bit humbled, and I can see that there's so much knowledge and experience in the room. Despite that, I do hope that when I talk about the CPT approach in different countries, the approach to the provision of mental health care in places of deprivation of liberty, and about certain issues across which we come during our visits, I hope that this will be interesting for you, and that my remarks and the issues I will highlight today will stimulate our today's discussions. As you know, the CPT, as many of you, visit various types of places of deprivation of liberty in which we meet persons with mental health problems. And the provision of mental health care to these people and dealing with these persons poses different challenges in the different types of places that we are visiting. Very often, these persons find or may find themselves in very, very vulnerable positions. And what we often see is they do not always receive the necessary support, care, and treatment, the treatment and care they require. If I briefly start with the policing, on the one hand, it is true that persons stay in police custody for relatively short periods of time. Depends on different countries, in different jurisdictions. It can be 24 hours, 72 hours, relatively short periods of time. So what would be important from this perspective is the right of access to a doctor and ensuring the continuity of the provision of healthcare, including the necessary medication. Would we sometimes see that the supply of medication, and I'm particularly talking about methadone treatment, for example, or psychotropic medication, what we see is that when people are apprehended by the police and put in police custody, the supply of the medication they need is abruptly interrupted, which is not acceptable.